Ministria e Mbrojtjes do të kushtoj më shumë rëndësi testeve të ushtarakve që dëshirojnë të jenë pjesë e misioneve paqëruajtëse. Gjatë një bisede me ushtarakët që u kualifikuan për të bërë pjesë e kontingentit të ardhshëm shqiptar, i cili do të shërbejë në misionin e NATO-s Resolute Support në Kabul të Afganistanit, ministrja Olta Gjaçka theksoi se këto trupa kanë një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. Jo vetëm për të shërbyer vendit ton, por edhe për të projektuar siguri atje ku shkoni. Që do të thotë mbroni të tjerët edhe mbroni veten dhe duhet jeni maksimalisht përgatitur për këtë moment. Dhe prandaj insistoj që këto testime, që ky moment vlerësimi të jetë sa më i hapur, sa më transparent, edhe gjithë se cili për jush të jetë i qartë për vlerësimin, vetëm ata që vërtet meritojnë, janë ata që do të shkojnë në mision. Në vizitën e saj në batalionin e 3 të këmbësorisë, ministra Gjaçka, e cila shoqërohej nga zëvendësministri Petro Koçi dhe komandanti forcës toksore general brigade Nazmi Sahani, nënvizoi edhe rolin e ushtrisë në përballimin e situatave të emergjencës civile. E kam parë kontributin, dedikimin, përkushtimin, profesionalizmin e gjithë secilit prej jush në ato operacione shumë të vështira të fillim dhjetorit, kryesisht në zonën e Fierit dhe të Vlorës, por edhe këtu në Berat, me punën e jashtëzakonshme që ka bërë gjithë secili prej jush për të ardhur ndihmë atyre banorëve që vuanin pasojat. Ministrja Gjaçka ndoqi nga afër një pjesë të programit mësimor teorik të ushtarakve në mjediset e një prej kabineteve të këtij batalioni.